Mërgata.biz, rjeti bizneseve të mërgatës shqiptare, e vetëmja në botë, platforma e pare këti loj, platforma më e malë për biznesin dhe konsumatorin shqiptar. Të gjitha biznesin shqiptare në një vend, kudo që ndodhesh në botë, kërko dhe gjeje biznesin shqiptar. Mërgata.biz, çdo gjë shqiptare ta sjellë afër vetës. Vizitove faqen dhe shkarko aplikacionin Mërgata.biz.